Nuk është gjë. Bjerë. E bukur shishja, por le të bjerë dhe në stomakun tim më rëndë. Le të bjerë të përvolohet në stomakun im. Më mirë se të jap ty do të përvolohet. Ruaje stomakun se boll është përvoluar zemra. Zemra? Pse më është përvoluar zemra? Zemra mua? Kush e tha? Faleminderit Fitnu, se shumë e mirë. Nuk po kuptoj çfarë frutash ke verdha, po shumë e mirë. Ananas është a? Ananas. Ja. Mango. Mango? Nuk e di. Ananas. Si mango duket. Na duket mango. Por nuk jam e sigurt. Ananas më është? Jo. Mos vazhdo thuj ananas, unë thuj jo ti ananas. Do ma japësh një lugë Ah, nga ajo gjeta. Si mami im njësoj. Do ma japësh një lugë nga ajo që ta provoj, o Beni. Po. Pritja se e marr me këtë. Në provosh. Ha pak tani të lutem. Me një qef. Me vërtet po bën kështu ti? Jo, mos e provoj gjitha. Provoj çik. Ua, hiku! Hiku, vllai ma! Na e hangri gjithë, se po hangoj, jo. Po i bin njakët e kostime. Ja, ai të tha, të marr një lugë, tha. Ua! Erdhi shoku tjetër, bandilli tjetër. Ai të tha, a mund të marr një lugë, të lutem? Ti the merr sa të duash. Ua, vllai ma, shife që po bën Liri. Jo, s'ka shanse. Shife. O Monik, shife. Gjysëm kosi hiku të goja e stomakut të Lirit. Arber. Lir është, nuk duhet t'ja bësh gocës. Bravo. Jo, ai thjesht donte ta përzinte. Shife sa gentleman Arberi. Bravo. Ishte thjesht lojë. Ai donte që ta përzinte.